duhet të kenë qenë pra vitet 70-ta, kur u hodhën themelet e para për ndërtimin asaj që do të quaj kinema 26 tetori. Pikërisht në këtë ndërtesë janë shfaqur me qindra filma, ndoshta dhe me mira, ndërsa bashkosit kujtojnë radhët e gjata për prerë një bilet për të futur për ndjekur filmat e kohës që transmetoheshin në mënyrë ekselente nga duart e arta të baftjarit apo të ndojt si që një hime. Sot, kjo ndërtes ka është ridimensionuar fal faktit se arriti të ruhej në këmb, pra të mos demolohej, të mos kthehej në lokalet shumëta si që ndërë në qytetet ndryshme. Sot kemi një pamje kret tjetër e cila do të shërbej si qendër kulturore e fëmijëve të qytetit të Rrëshenit. Le të ndjekim pamjet vijuese. E nisim me ambientet brenda rrëthimit, ambientet të cilat tashmë kanë marrë formën e tyre, ambientet cilat na përcjellin vend pushimi për nxënësit parashkollor apo dhe passhkollor, për mësuesit e tyre, pra për gjithë ata që nesër e në vazhdim do t'jenë fëmijë të cilët do t'ushtrohen në zhandre të ndryshme të artit dhe kulturës mirëditase. Ndonë se punimet ende nuk kanë përfunduar, kemi pamje të tilla të cilat së shpejti do t'afrojnë ambiente komode për talentet fëmijë të qytetit të Rrëshenit dhe të Mirëditës në përgjithësi. Kjo është sala në të cilën dikur ndiqeshin filmat e kohës, salë e cila ofron kushte optimale për funksionin për cilin po rikonstruktohet. Ambientet janë të shumta, çdo gjë në perfeksion, sala pa fund të cilat do të ofrojnë kushtet mira akomodimi. Ndërsa vjoj më tej, me lojën, katin e dytë, të gjitha multifunksionale me një cilësi të jashtëzakonshme. Tu jemi në katin e dytë, ku dikur ka qenë të montuara pajisjet që transmetonin filmat, si që shihet, është përftuar një ambient i cili mendohet se do jetë si salë provash për fëmijët e maestro Kolpicakut. Frani është një koreograf i njohur, një ish valtar i hershëm në ansamblit Mirëdita, ndërsa sot ushtron fëmijët e qytetit që kanë pasion valzimin. Në fakt, Fran, çfarë do ofroj kjo sallë dhe kushtet e tilla për grupin e fëmijëve të cilët ushtrohen dhe serviten nga dora juaj prej artistike? Kjo sallë, punimet të sallë janë bërë shumë të mirë, për realiteti. Edhe skena që aty ku të bëhen kurset e valëve, është e punon, e shtunë në parket, që i jep një mundësi shumë të mirë valtarëve, që të ambientohet me skenën e në gjitha. Por, ambienti këtu është shumë i mirë, në gjitha anët është bërë dhe me kondicioner në gjitha anët për ngrohje, sepse kur ka qenë para se më nështu, ka qenë pa kondicioner. Edhe ishte ftohtë. Sot ambienti është shumë i bukur, këtu mund të bëjmë aktivitete nga gjitha llojet që mund të bëhen, të qendrës kulturore të fëmijëve në vit dhe për të nxjerrë në pa edhe më shumë punën që bën qendra kulturore me grupe të ndryshme, kursave që zhvillojnë në qendrën kulturore të fëmijëve në vit. Sipas jush,
rikonceptimi i ambienteve dhe ristrukturimi tyre sa do të ndikoj në përmirësimin e cilësisë dhe kushteve të valltarëve të vegjël. Kjo rikonstruksion i saj ndikon shumë në kushtet që do të për të pasur cilësi edhe më të mirë në zhvillimin e kurseve të qendrës tutorore të fëmijëve. Tu ambientet janë shumë të mirë, është dhoma për veshje dhe zhveshje aty, skena që do përfundojë do vjen edhe ato gjëra të tjera që duhen, por ambientet janë shumë të mirë për të zhvilluar një aktivitet shumë të rëndësishëm të që zhvillon që të përdojnë fëmijëve në mirë ditë, duke mos lëviz në për ambientet tjera, tu është ambient shumë i mirë. Faleminderit. Respekt.